të shkarkohet nga detyra e trajnerit të skuadrës zoti Edmund Gezdari, të shkarkohet nga detyra e zëvës trajnerit të skuadrës zoti Gens Tomori, të ngarkohet me detyrën e trajnerit zoti Neptun Bajko dhe me detyrën e drejtorit teknik zoti Bekush Birçe. E falenderoj Berxhanin me që na dha mundësinë për të qenë trajneri i dytë apo i tretë, e kupton? Kur të bëjmë trajneri i dytë e i tretë, duhet ta dish Berxhanin që unë se kap topin më, si afrohem ke dera. Sepse këtë zanat e njoh më mirë se shumë tjerë këtu. Kështu që çuna ju do vazhdoni stërvitjen, nëse këta zotrit do të përdorin forcën me na nxjerr ne trajnerët, unë do të iki. Por pa forcë unë nuk lëviz prek ne, do vazhdoj të stërvit. Nesër në 2 e çerek nisemi për Durrës, nesër misore. Nesër në 2 e çerek dhe me fjalën deri. Të gjithë ju do jeni lojtarë të Partizanit këtu dhe keni për të parë që s'do keni me këto kushte. Nuk do stërviteni me këtu. Nuk do stërviteni me këtu. Do keni të tjera gjëra. Sot erdhëm në klubin e futbollit Partizani për të bërë komunikimin e asamblesë dhe vendimin e kryesisë zgjedhore të klubit për marrjen në dorëzim të ekipit dhe fillimin e një pune të re me detyra të reja dhe objektiva të reja për futbollin e Partizanit. Mirë po, siç e patë vetë juve, këmbgulja dhe kokëforcia dhe argumentimet boshe të trajnerit Edmund Gezdari, si dhe mos prononcimi i njerëzve që i rinë dhe të priqark, ish të ashtu quajtur president të futbollit në Itali Antonio De Simone, i cili nuk vjen këtu, po lëshon të tjerët, krijoi një situatë të tillë. Ne jemi brenda të gjithë ligjeve, jemi në shtetin ton, jemi në klubin ton, do zbatojmë vendimet e gjykatës të cilat janë të formës spre, do zbatojmë vendimet e asamblesë dhe të kryesisë për të bërë një punë dhe për të formuar një ekip ashtu siç lakon Partizanit. Siç ka qenë dhe siç e meritojnë mirat e tifozëve të Partizanit për të parë këtë ekip.